Ju e dini, jeni të informuar Televizia BES edhe formalisht dorëzoi tek Ministria e Drejtësis propozimin e saj për ndryshimet të kushtetutës në pjesën e ridefinimit të gjuhës Shqipe si gjuhë Shqipe jo 20%, dhe falemderit nga Ministria që u përgjigjen se njëta do të meret parasysh nga Komisioni. Sa i përket Komisioni, deri në këtë moment nuk kam ndonjë informat që ka ftesë zyrtare nga Lëvizja Besa që tjetë pjesë e saj. Nëse do të kemi ftesë, sigurisht që jemi të gashëm që të kontribojmë me propozimet tona dhe vërejtje tona. Sa i përket propozimit të propozimeve të caktuara dhe modeleve të caktuara, ne shohim vetëm si një gatishmëri që kushtetuta të hapet, dhe nëse hapet kushtetuta edhe për rregullimin e relacioneve ndërjetnike në Maqedoninë të Veriut, sigurisht që ne si Lëvizja Besa jemi të interesuar, jemi të gashëm të marrim pjesë, por ne kërkojmë që çdo ndryshim i radhës i kushtetutës të jetë në drejtim që rregullimi shtetëror të reflektojë karakterin multietnik të shtetit.